Përshëndetje shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema. Ndër të tjera sonte do të ndiqni. Bloku LDK AAK Nisma pa vetëvendosjen këmbgul të presidentja për sqarime. Kryeministri në detyrë tha që siguron nga Brukseli se Kosova do të vazhdoj dialogun. Ministri i jashtëm Hoxha i kërkon në traktat paqeje me Serbinë. EcoFruit, kraha cilësi superiore tani edhe në paketim të vogël e megapak, për përdorim të vazhdueshëm në piknik, shtëpi e restorane. Kompania Alpetrol, me traditë lavdishme të punës që nga viti 1989, më e mira dhe më e madhja me mbi 50 pika shitse të derivateve në Kosovë. Prezence fuqishme në Ferizaj e Rrëfin, 5 pika moderne të shitjes në Ferizaj, 1 pik në Hantëri të Shtimës dhe në Konjur të Lipjanit. Eurodizel, benzin dhe gaz të cilësisë lartë të furnizuar nga rafinerit më prestigjioze evropiane. Vajra, antifriz dhe artikuj të tjerë me çmime më të lira në vend. Jemi kompani që ju garantojmë cilësi. Alpetrol. Dini Kompani. Dini Kompani, distributori dyerve dhe dritareve nga brendet më të njohura gjermane. Dyer të blinduara me cilësi dhe siguri të lartë, si dhe shitjen e laminatit gjerman. Adresa në Veternik Prishtin, në magistralin Ferizaj Prishtin, si dhe në Gjilan. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jetë me qëto pikë të ujë. Ujë lubeten. Liderët e partive të koalicionit LDK, AAK dhe Nisma këmbngulin që presidentja Atifete Jajaga të sqaroj situatën politike në vend pas blokadës që po zgjat me muaj. Pas një takimi që patë që kanë mbajtur sot, kryetarët e katër partive të koalicionit, identik me qëndrime, dolën Isa Mustafa Ramush Haradinaj dhe Fatmir Limaj, përderisa lideri i vetëvendosjes Albin Kurti nuk e ka nënshkruar kërkesën. Liderët e koalicionit nuk dolën me qëndrime se si do të veprojnë tutje rreth formimit të institucioneve, por kryesisht kanë kërkuar që presidentja të veprojë. Kreu të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinajt, nuk i ka pëlqyer deklarata e liderit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, i cili tha dje se në PDK ka hajnat të Superligës e në blokun LDK AAK Nisma asot të Ligës së dytë. Me gjitha të, Haradinaj i nominuari për kryeministrë nga bloku, në të cilin post partisë të ti bën pjesë edhe LDK-ja e Nisma, sikurse edhe vetëvendosje e Kurtit, pas takimit të përbashkët me lideret e blokut ka thënë të mos jetë diskutuar për këto deklarata. Për disa deklarata në kontekst ose deklarimeve publike nuk i kemi trajtuar, por ato nuk janë fjalë të mira, ka thënë shkurt Haradinaj. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi e siguroi sot në Bruksel baroneshën Catherine Ashton, Bashkimin Evropian, të gjithë miqët e Kosovës, se Kosova do të vazhdojë procesin e dialogut, të paqes dhe të mirëkuptimit. Gjatë një konference për shtyp pas takimit me baroneshën Ashton, kryeministri Thaçi theksoi se marrveshja me Serbinë nuk ka qenë e lehtë, por ka qenë e domosdoshme. Sot serbët e veriut janë duke u integruar në shoqëri dhe institucione. Sot popujt tanë përshkojnë drejt të ardhmes, drejt integrimit euroatlantik, gjë që nuk ka ndodhur më parë, ka thënë kryeministri në detyri Kosovës Hashim Thaçi. Në vazhdim juftoj të ndjekim një blok me informacione nga vendi dhe rajoni.
ka nisur konferenca me ministrat e jashtëm dhe ata të ekonomisë së vendeve të Ballkanit Perëndimor, ku do të diskutohet për bashkëpunim rajonal dhe qeverisjen e mirë ekonomike. Ministri i punëve të jashtme të Kosovës Enver Hoxhaj ka thënë se Prishtina dhe Beogradi duhet të nënshkruajnë një marrëveshje paqeje para antarësimit të Serbisë në Bashkimin Evropian. Gjatë paraqitjeve para medieve, Hoxhaj ka thënë se prania e tij në Beograd si ministër i jashtëm i Kosovës flet për rëndësinë dhe ndihmën që i ka dhënë dialogu normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve të pavarura të Kosovës e Serbisë. Serbia duhet ta kuptoj se Kosova nuk do të jetë kur brenda saj dhe sa më shpejt ta kuptoj këtë, do të jetë më mirë për vetë Serbin dhe rajonin, tha kryeministri Shqipërisë Edi Rama në një intervistë për agjensinë amerikane Associated Press. Rama gjithashtu vuri në dukje se ndjen dhe beson se Serbia ka njohur pavarësinë e Kosovës, pavarësisht se nuk e ka bërë publike njohjen, citon kjo agjenci. Sipas Ramës, incidenti në ndeshjen mes Shqipërisë dhe Serbisë nuk duhet të pengojë integrimin evropian të dy vendeve. Politika ndërkombëtare nuk duhet drejtuar nga një ndeshje futbolli, ka thënë Rama. Brenda pak ditësh pritet që për herë të parë të ngriten akt akuza ndaj 60 zyrtarëve të lartë të shtetit, të cilët nuk kanë deklaruar apo dhe kanë bërë deklarime të rrëshme të pasurisë. Prokuroria e shtetit ka konfirmuar për zërin se tashmë kanë vënë nën lupën e saj këta zyrtarë, të cilët pritet që shumë shpejt të përballen me drejtësinë, pasi janë denoncuar nga Agjencia kundër korrupsionit. Koordinatorja nacionale kundër korrupsionit Laura Pula ka konfirmuar se prokurorët e shtetit janë të aktivizuar në lëndët për zyrtarët e shtetit, të cilët kanë bërë deklarim të rrejshëm të pasurisë apo nuk e kanë deklaruar fare pasurinë e tyre. Kosova as në janar të vitit të ardhshëm nuk do të mund të ketë kodin telefonik ashtu siç ishte paraparë në marrëveshjen për telekomunikacion të arritur në kuadër të bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Marrëveshja e arritur në shtator të vitit të kaluar parashej që Kosova të marrë kodin ndërkombëtar +383 ose +384, kurse Serbia të fitojë licencimin e një operatori serb të telefonisë mobile në Kosovë. Edita Tahiri, zëvendës kryeministre në detyrë për Radion Evropa e Lirë, sqaron se për zbatimin e kësaj, përveç marrëveshjes së nënshkruar, palët e përfshira në bisedime duhet të nënshkruajnë edhe një plan të zbatimit, plan ky i cili mbetet ende i papërfunduar. Bordi ekzekutiv i Komitetit Olimpik Ndërkombëtar ka pranuar Komitetin Olimpik të Kosovës anëtar me të drejta të përkohshme, ndërkohë që në dhjetor të këtij viti pritet të jepet fund statusi i anëtarit me të drejta të plota. Lajmi për këtë ka ardhur nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar tek Komiteti Olimpik i Kosovës dhe kryetari i kësaj të fundit Besim Hasani e ka konfirmuar për Radion Evropa e Lirë. Pranimi i Kosovës në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar konsiderohet si kurorëzim i këtyre përpjekjeve që u hap rrugën sportistëve të Kosovës që zyrtarisht të marrin pjesë në garat olimpike. Pas pranimit të Kosovës në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga e ka quajtur lajmin të mrekullueshëm. Jahjaga ka uruar sportistët nga Kosova dhe ka thënë se pranimi në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar është moment i rëndësishëm për gjeneratën e re të sportistëve. Urim e Kosovë dhe atletët tanë ju uroj të udhëhiqen e të kultivojnë vlerat olimpike, ka shkruar Jahjaga në profilin e saj në rrjetin social Facebook. Federata Evropiane e Futbollit ka shtyrë për një ditë marrjen e vendimit rreth incidentit të ndodhur në ndeshjen kualifikuese për Euro 2016 Serbi-Shqipëri që u zhvillua më 14 tetor në Beograd. Komisioni Disiplinor i UEFA pritej që sot të merrte vendimin për epilogun e kësaj ndeshje, por megjithatë vendimi do të kumtohet të premten, raportojnë mediat. Presidenti i UEFA Michel Platini në një deklaratë të dhënë para vendimit të Komisionit Disiplinor në lidhje me ndeshjen ka thënë se skenat që ndodhen në stadiumin e Partizanit të Beogradit ishin të turpshme dhe skandaloze, ndërsa ka paralajmëruar se të dyja kombëtare do të ndëshkohen. Donëse punimet nisën para 4 vitesh dhe në të u derdhen shumë para, infrastruktura e rrugës Enver Topalli në Felizaj akoma nuk është kryer. Pos që nuk përfundoi asfaltimi, në rrugë është vështirësuar qarkullimi nga mbeturinat e ngurta që janë derdhur për të sinjalizuar pusetat. Asfaltimi rrugës Enver Topalli në Felizaj u bë histori në vete. Punët në rregullimin e infrastrukturës së kësaj rruge nisën qysh para 4 viteve, e sot ajo duket kështu. Përveç se nuk përfundoi asfaltimi, midis rrugës figurojnë edhe mbeturinat e ngurta. Për të sinjalizuar pusetat, qytetarët pa kompetencë kanë vendosur lloj-lloj materiali rreth tyre. Drejtoria e infrastrukturës së qytetit fajin ja hedh kompanisë Begisholli, e cila ka nënshkruar kontratë për këtë rrugë. Drejtori Gafuri Lazi
thot se i ka më shumë se një muaj, kur kësaj kompanie i kanë dhënë një varg vrejtjesh. Ne nuk jemi të knoqët me pikresht me regullimin e posjetave, për është që se nuk jam punuar si duhet dhe ne i kam i dhënë vrejtjen që ajti përmërsan këto posjeta, për me mujtë me qita dhe stresin e dytë të asfalt. Faktikisht që keni po jo dhe ne edhe dje kemi qenë edhe par dje në asa dhe ja kemi dhonë vritit që ajtë do t'i përmërsa në të pusit. Zëtë i lazi ato pusit a nuk jenë dje par dje, po jo në kohët e një muje gjysë? Që një muje gjysë ne kemi dhonë vritit. Regulisht për në kryshtë që t'i përmërsa dhe mas përmërsime që i ka bon një herë, 2 e 3, ne prapë ende nuk jemi të knoqën me punën që i ka bon pikresht në regulimin e pusitët. Mejdi Begisholi, përgjegjës i firmës punëkryese, deklaroi përmes telefonit se punët në rrugën Enver Topalli janë duke u zhvilluar si pas plani dinamik. Si dhe u zotua, se shtresa e dytë asfaltit në këtë rrugë do të vendoset brenda javës. Projekti në rrugën Enver Topalli ka vlerën prej 233.000 eurosh, ndërka që komuna deri tani i ka paguar vetëm 100.000 euro si pjesë e kontraktimit të si vjetëshëm. Kuvendi Komunal i Ferizajt në mbledhjen e radhës pritet ta zyrtarizoj ansamblin e këngëve dhe valleve Kastriotët. Ansambli do të bëhet me statut të ri dhe do të bëhet institucion i komunës, gjë që e obligon qeverinë lokale që të ndajë edhe mjete financiare për të. Në mbledhjen e radhës së Kuvendit Komunal të Ferizajt do të del për diskutim propozim vendimi për themelimin e ansamblit të qytetit Kastriotët në Ferizaj. Në tubimin publik të organizuar sot për këtë çështje, u tha se ansambli i këngëve dhe valleve do të bëhet me status të ri, ashtu siç e parashë edhe ligji. Drejtues të kulturës njoftuan se ky ansambël, i cili deri tani ka funksionuar si OJC, do të bëhet institucion i komunës, për të cilin edhe financiarisht do të përkujdeset qeveria lokale. Komuna Ferizajt obligohet që të siguroj buxhetin për funksionimin normal këtij ansambli, kështu që gjatë përgatitjes së buxhetit të vitit 2015 kemi parabajtur që një shumë të kollave të destinohen për ansamblin në mënyrë që të funksionalizohet ky vendim që të implementohet në vitin 2015. Po, pra sipas ligjit do të zgjidhet me konkurs publik, do zgjidhet drejtori i ansamblit. Këshilli artistik prej 3 deri në 5 anëtarë do të thotë që zgjidhen, do të janë në formë të meditjeve sa herë që do të mblidhen, sa herë që do të diskutojnë. Pastaj me përgatitjen me ky këshill do të bëj përgatitjen e statutit të ansamblit dhe do të precizojnë të gjitha format e pagesave, format e angazhimeve të valltarëve, të instrumentesve dhe të solistëve. Do të jenë të precizuara në formë shumë precize angazhimi i tyre në ansambl dhe pagesat e tyre. Në tubimin publik të organizuar për themelimin e ansamblit Kastriotët, morën pjesë kryesisht njerëz që janë pjesë e këtij ansambli. Të gjithë ju gëzuan kësaj iniciative, duke llogaritur se me një buxhet që do ta ndajë komuna, ansambli do të ngjallë aktivitetet e lëna pasdore. Kryetari aktual i ansamblit Kastriotët Xhevdet Shabani tha se që nga viti 2000 është kërkuar pareshtur që ky ansambël të bëhet pjesë e institucionit të komunës, pasi që sipas tij me donacione nuk ka mundur të funksionojë. Unë mendoj se vetë emërtimi i ansamblit si ansambël profesionist do të është ansambël profesional i cili i merr obligimet nga financuesi, pikërisht tash është fjala nga Kuvendi Komunal, ku do të është një pozicion bugjetor i ansamblit. Obligimet e ansamblit do të jenë të gjitha programet të cilat i kanë nevojë institucionet komunale për të shënuar ditë të rëndësishme, qoftë shtetërore, qoftë kombëtare, qoftë kulturore, arsimore, do të jenë si të thënë në vazhdim dhe obligim i këtij ansambli të është i pranishëm sipas kërkesave të institucioneve komunale. Aktualisht, ansambli i këngëve dhe valleve Kastriotët ka diku 40 antarë, ku përfshihen valltarët, orkestra, si dhe antarët e kryesisë së këtij grupimi kulturoro-artistik. Kolektivi i shkollës Gjon Serreqi ka përkujtuar sot ish zëvendës drejtorin, veprimtarin dhe veteranin e arsimit Enver Isufin në një vjetorin e vdekjes. Në respekt të ti, shkolla ka themeluar një këshill solidariteti me emrin Enver Isufi.
Shkolla fillore Gjon Serreqi përkujtoi sot zëvendës drejtorin, veprimtarin dhe veteranin e arsimit Enver Isufi, i cili u nda nga jeta një vit më parë. Drejtori Milazim Dërguti tha se kolektivi i shkollës ka themeluar një këshill solidariteti me emrin Enver Isufi, që është mënyra më e mirë për ta kujtuar veprën e tij. E pikërisht, sot në ditën përkujtimore, ky këshill i dorëzoi një fond simbolik prindit të një nxënëseje që ka ndërprerë mësimet për shkaqe shëndetësore. Këshilli i solidaritetit ka për detyrë me ndihmu çka do të ka nevojë shkollën tonë, me kërkesën e prindit të nxënës shkollë pranë shkollës tonë, e cila ka nevojë të shërohet jashtë shtetit, ka bërë kërkesë shkollës që të ndihmojmë në aspektin financiar, duke ju falënderu Këshillit të Solidaritetit, drejtorisë së shkollës, prindëve dhe nxënësve, kemi arritë të grumbullojmë një shumë për anë humane, një shumë solidare. Ndërkaq Enver Bajrami tha se i është mirënjohës shkollës dhe të gjithë nxënësve për kontributin e dhënë për vajzën e tij. Alvolena, vajza ime, vun për një smuaj për të pamën, ka nevojë jashtë vendit, i kushti asaj kushtot 32.000 euro. Do ta qëmë jashtë vendit, po për momentin, deri sa ta mbledhëm shumën, nuk kemi vendosën cilin vend hala do ta transferojmë. E ju faleminderoj shumë drejtorit që ka marrë këtë iniciativë, në zonca të gjithë shkollës Gjon Serreqit për këtë përkraje. Faleminderit shumë. Veprën e zëvendës drejtorit të shkollës Gjon Serreqi e kujtuan edhe familjarët, ish nxënësit dhe bashkëpunëtorët e tij, duke cilësuar dashurinë e tij për profesionin, bujarinë dhe respektin njerëzor si atribute që karakterizuan veprimtarinë e Enver Isufit. Në kuadër të festivalit të teatrove në Felizaj, mbrëm parashikuesve u dha shfaqja një kafkë në Konemara e teatrit Anton Zakoçajupin nga Korça. Në këtë shfaqje, bashkëpunimi artistëve nga Kosova dhe Shqipëria solli një frym të re në skenë. Shfaqja një kafë në Konemara e teatrit Anton Zakoçajupi nga Korça ishte shfaqja e natës së dytë të festivalit të teatrove në Ferizaj. Regjisori kësaj shfaqje, Ilir Bokshi, më shumë preferoi të fliste për autorin Martin McDonagh, pasi që një kafkë në Konemara ishte vepra e pestë e këtij autori që Bokshi e ka vënë në skenë. Teksti i pestë që ja punoi Martin McDonagh dhe ky i fundit në teatrin e Korçës, një punë pak e përshpejtuar për shkaqe të kohës që se kishin, por nuk e kemi lënë gjomongu punës dhe veprës të Martin McDonagh. Fillimisht kjo ka ndodhur para 10 vjetë kur kom vu veprën e parë ti, kom pas tekstet në dorë të ti, edhe unë besoj që është një autor shumë modern, i cili edhe për shkak të përpos modernitetit që ka, ai flet për një provincë që e quen një Irlandë, po unë besoj që kjo provincë është gjithandej, do më thonë, është provincë botnore, do më thonë. Kësi loj provincë ashtë i gjejmë edhe në rrethin tonë, do më thonë, edhe unë prate kujtoj që dhe publiku jonë e ka shumë të afërt në ndjenjen provinciale që jep kjo autor. Në këtë shfaqje, bashkëpunimi i artistëve nga Kosova dhe Shqipëria solli një frym të re teatrale. Zamira Kita, aktore dhe drejtoreshe e teatrit Korçar, vlerëson pozitivisht shkëmbimin e eksperiencave në mes artistëve të dyja vendeve. Kemi punuar gati 2 muaj, ndërkohë që shfaqja e ka pasur premierën e vet në shtator, dhe ne e kemi dhënë her pas here, jo vetëm në festivalin tonë, e kemi dhënë për publikun e Korçës, e kemi sjellë këtu siç e pat, dekori është shumë i ngarkuar, është shumë i madh, por shumë funksional, dhe ne na pëlqen që me gjithë vështirësitë që na krijon ky dekor i madh, ne të lëvizim jo vetëm në festivale, por edhe në qytete. Ne jemi gjithë së bashku. Më pëlqen shumë kjo frym, duke qenë se jam drejtore e teatrit në Korçë, më pëlqen që ne të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, të sillim eksperiencë të njëri tjetrit, edhe pse jo të kemi suksese dhe punë të bukura. Jam e emocionuar sepse publiku ka qenë një mrekulli, salla e mbushur plot, ka qenë heshtje dhe më duk se shfaqja u mor mirë nga publiku, pra u kuptua. Dhe ky është suksesi jon. Për teatrin nga Korça, shfaqja në kafkë në Konemara ishte prezantimi i parë para publikut ferizajas dhe njëkohësisht ishte pjesëmarrja e parë e kësaj trupi në festivalin e teatrove në Ferizaj.
Shikues të nderuar, këtu e përmbyllim këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionet tjera.